Po e drejtojmë juve sot me një informacion, me një lajm të kopshëm, themshëm për Malishevën, për qytetarët e komunës Malishevës, po sigurisht edhe për gjithë qytetarët e Kosovës. Fatkeqësisht sot nga asfiksimi i zjarrit në banesën e tyre kemi 3 viktima, babajnë me 2 fëmijë, vajzën dhe djalin. Sapo kemi marrë informacionet, organet tona prej policisë, urgjenca, emergjenca, gjitha njësit kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe stafi mjekësor i cili e ka bërë të pamundurën, por në momentin kur është bën njoftimi, paksa ka qenë ndoshta edhe i vonum, janë gjetë pa shenja jete babaj me 2 fëmijët e vet. Ky është ai informacioni, tash policia, hetësia, prokuroria, gjithë ata janë duke kryer punën e vet, edhe ne lutemi edhe bëjmë presion që sa më shpejt të zbardhet rasti, si ka rrjedh, çysh ka rrjedh, po ajo çka është rëndësishme që gjitha organet kanë qenë në vendin e ngjarjes në kohën e duhur, por fatkeqësisht ka qenë e pamundur që t'i shpëtojmë 3 jetë. Unë në emrin tim personal edhe të kryetarit Kastrati, i cili është për juve mediat se keni bën presion vazhdimisht me thirrje sigurisht, kryetari nga mëngjesi është i shtrirë për një trajtim mjekësor në spital, edhe besoj shumë shpejt do të del ditët në vijim. Në emrin tim, edhe të kryetarit Kastrati, po edhe gjithë qytetarët komunës Malishevës, i shprehim ngushëllimet më sinqerta familjes Berisha. Cilat janë dyshimet e para? Ka diçka që mund të jetë prej energjisë elektrike të ketë filluar zjarri apo për çfarë? Për gjitha këto veç janë, e keni pa edhe vetë që janë hetësia, janë duke kryer punën e vet, ne nuk është në kompetenca tona dhe nuk e dim si pasojë e çkafit ka rrjedhë sepse momentin veç i kanë gjetë. Po ajo që dihet nga stafi mjekësor thuhet që është nga asfiksimi, do të thotë nga tymi i cili ka ndodhur pas kalljes aty, çka ka mund me kall më djeg aty. Sigurisht organet hetësia do të dalin me informacionin besoj shumë shpejt. Këto banesa, banorët na thanë që janë të ndërtuara pikërisht prej komunës, keni qenë gjatë këtyre 3 viteve prej se janë ndërtuar për të parë se nëse ka ndonjë problem, qenë se u ngrit shqetësimi se kanë pasur probleme me energji elektrike ku paskuar. Ky objekt është ndërtu komuna në bashkëpunim me Ministrinë e Mirëqenies Sociale, do thotë ka qenë bashkëfinancim edhe nga ministria dhe sigurisht që vazhdimisht shërbimet publike kanë qenë në vëzhgim, në inspektim çdo herë sepse këtu faktikisht edhe ndrohen banorët. Do thotë banesat nuk i kanë të përhershme, këtu i kanë sipas nevojës. Momenti që bën një zgjidhje, lirohet banesa, vjen dikush tjetër. Edhe në vazhdimsi kontrollohen banesat. Kjo me energji elektrike problemin përveç reduktimeve nuk ka pas asnjë lajmërim asnjëherë që ka pas ndonjë problem tjetër, asnjë rast tjetër përveç reduktimeve që po ndodhin çdo kohë tjetër.